Disa dhjetra protestues sfiduan temperaturat e ulta në Suedi për të shprehur zemërimin dhe kundërshtimin e tyre për dhënien e çmimit Nobel për letërsi shkrimtarit Peter Handke. Janë anatemuar për shkak të mbështetjes së tij për Slobodan Milošević. Ndërsa fituesit mbërrinin në vendin ku do të mbahet ceremonia zyrtare e dorëzimit të çmimeve, dhjetra protestues kishin dalë në rrugë dhe mbanin pankarta kundër shkrimtarit Handke. Zgjedhja Handke nga Akademia Suedeze ka përhapur kritikë ka në mbar botën për shkak se novelisti austriak ka përkrahur luftën e ish liderit serb në ish Jugosllavi. Kristina Doktare, mjeke suedeze, e cila ishte pjesë e ekipit të forcave paqëruajtëse të Kombeve të Bashkuara që fituan çmimin Nobel për paqen në vitin 1988, tha se do t'ja kthej çmimin Akademisë Mbretërore Suedeze. Ajo ishte pjesë e protestës së të martës ndaj ndarjes së çmimit Nobel për letërsi për autorin austriak Peter Handke. Kam qenë krenare me akademin deri me tani. Tani ndjehem e turpëruar dhe fajtore, tha jo. Ajo ishte një nga të para që foli hapur për dhunën seksuale kryer nga forcat e Miloševićit në luftën e Bosnjës. Gazetarja suedeze, e cila mori çmimin si antar e forcës së paqes së Kombeve të Bashkuara, ishte në mesin e turmës që protestonte në kryeqytetin suedez kundër vendimit të komunitetit Nobel. Ceremonia dhënjes së çmimit Nobel në letërsi u bojkotua dhe nga ambasadoret e Shqipërisë, Bosnjës, Kroacisë, Kosovës dhe Turqisë. Shoqatat e viktimave të luftës në Bosnjë vendosën një ekran gjigant elektronik në qendër të Sarajevës, duke portretizuar laureatin e çmimit Nobel për letërsi Peter Handke si një djalë që qëndron pranë kafkave, me një mesazh ku thuhet "Turp të keni". Sot është ditë e turpshme për Europën dhe njerëzimin, shkroi ministri i jashtëm i Kosovës në largim Bexhet Pacolli. Kjo thajis tregon se Evropa vuan nga harresa për atë çfarë ka ndodhur në Kosovë, Bosnjë e Kroaci, shkroi ai. Ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut, Nikola Dimitrov, shkroi se mohimi i gjenocidit duhet të kundërshtohet. Kemi udhëzuar ambasadorin e Maqedonisë së Veriut në Suedi që të mos marr pjesë në ceremoninë ndarjes së çmimit Nobel për Peter Handke, shkroi ai. Presidenti turk Erdogan më herë gjatë ditës akuzoi Akademinë Suedeze për shpërblim të shkencëve të drejtave të njeriut duke dhënë çmimin Nobel autorit Handke. Të hënën, edhe Kroacia e Bosnja thanë se kanë udhëzuar ambasadore të bojkotojnë ceremoninë. Peter Handke refuzoi javën e kaluar të përgjigjej pyetjeve në lidhje me mbështetjen e tij për Slobodan Miloševićin.